Ditën e premte më 26 qershor, në ora 19:30, ftojmë të gjithë qytetarët e Tiranës dhe mbar Shqipërisë të festojmë së bashku në sheshin Skënderbej fitoren e madhe të Tiranës dhe Shqipërisë Europiane. Mblidhemi për të festuar ndryshimin që kemi prekur dhe provuar në çdo qytet dhe fshat të Shqipërisë. Të bashkohemi për të kënduar këngën e fitores së bashku me autorët e himnit të fitores son, grupin e famshëm Modern Talking dhe këngëtarët e himnit të ndryshimit, Elita 5, Soni Malaj, Elvana Gjata, Qileta Gjilaga, Bojken Lako dhe Stine. Shqipëria po ndryshon. Ti japim asaj 10-ën e merituar. Ti japim 10-ën Shqipërisë Europiane.